Në kalendarin e ditëve të veçanta, vitet e fundit është shtuar edhe 14 shkurti, një ditë e tërë kushtuar të dashuruarve. Ndonse nuk është tipike shqiptare, ajo ka nisur të kthehet dal nga dal në një traditë. Besohet se ka marrë emrin e një prifti nga Roma me emrin Valentin. Një tufë me lule, një kuti me çokolata apo dhe një darkë romantike janë nga dhuratat më të zakonshme këtë ditë. Që në orët e para të kësaj sëhëne, shitësit ambulant të luleve I gjeje të stacionuar në pika të ndryshme të qytetit, duke I ofruar mundësi të dashuruarve të zgjidhnin midis larmisë ngjyrave dhe llojeve. Jo vetëm të rinjt, por edhe çiftet që kanë kaluar një jetë së bashku, siç shprehen ata, kanë arsye për të festuar. Ndonse në rininë e tyre këtë fest nuk e njihnin, ata dhurojnë lule në emër të dashurisë. Çfarë ditë është sot? Ditë e Valentinit. Keni një urim ju sot për bashkëshortë? Ja, e kam bashkëshortët me vete, e kam në për në. Keni ju një urim për të rinë që të A të gjithë kenë jetë, lumëturi, dashuri. Që të themë, më nona? Gjithë ku jenë? E shnet pache që të gjithë. Me tri e me djetër. Lule për shumë Valentino? Po. Të lujmë grave për fesën. Cili është urimi juaj sot? Më të për dashuri. Meritoj lule besoj. Po, lule dhe gjëra të tjera më tepër, po sa të jetë mundësia. Dhuroni lule sot apo? Me gjithë shpirtin. Me gjithë shpirt, gruza e urën. I meriton apo jo? E meriton edhe zemrën. Në këtë shën Valentin duket se dhuratat e shtrenjta kanë qenë më të pakta. Lulet mbajnë vendin e parë. Të dhënat e Instat tregojnë se importet e luleve janë rritur vit pas viti, duke kulmuar në shkurt, mars dhe në ver, kur është periudha e dasmave. Rekordin, lulet e importuara e shënuan gjatë 2021-shit, duke rritur me 30.2% me bazë vjetore. Megjithatë, sipas specialistëve të fushës, rënja në kërkesa për blerje të tjera nuk e bën shumë Valentinin jo të festueshëm, por sugjeron se tashmë po rishikohet mënyra se si festohet kjo ditë. Mes faktorëve të tjerë, si rritja e kostove të ushqimit, rritja e energjisë elektrike dhe ndikimet e vazhdueshme të pandemisë globale.